lidhje të drejtë për drejtë. Situata në pikat kufitare me Serbinë sipas policisë janë nën kontroll, ndërsa nëse pjesëmarrësit e protestave më tan kufirit duan të hyjnë në territorin e Kosovës, policia është e gatshme të reagojë. Ndërsa në pikën kufitare në Jarinje ndodhet gazetari Armand Hoti, i cili na jep më shumë detaje. Armand, si është situata në Jarinje? Po në një distancë për 300 deri në 500 metra brenda territorit të Serbisë për nga pika kufitare pra në Jarinje, pra i kanë filluar pra që të mblidhen protestuesit të cilët kanë thënë se do të blokojnë rrugën për të gjitha ata qytetarë të cilët posedojnë dokumente të Kosovës. Si pas informacioneve që pranuam nga persona që ishin pra matan kufirit, na u konfirmua se numri atyre që dolën për t'ju bashkuar kësaj thirje e cila u bë për mes rjetëve sociale është te jeti vogël. Qka vlen të ceket është se në kodrat pra të cilat janë në atë piesë atje lartë, nëse kamermoni ju në Don Karakashi mund të fokusoj, ne vërejtëm lëvizje të personave pra në ato kodra, ndërkaq u pa edhe një mobilizim zimi policisë të cilat u pajisen me jelek antiplumb dhe të njëjtit po i rekomandojnë qytetarët që kanë pra targa të shteteve të huaja potencialisht mërgjimtar që të mos i bien pra nga andej pikërisht për shkak të paralajmërimeve që kanë bërë protestuesit serb. Duhet përmendur se kërkesat e tyre pra janë që policia e Kosovës të tërhiqet nga veriu, kfori ta marë kontrolën e veriut, si dhe serbët pra të cilët u larguan nga institucionet paralele të kthehen në ato. Një veprim të till pra këta protestues thanë se do ta bëjnë të gjithat pikat kufitore që ndojnë Kosovën me Serbinë me përjashtim të pikës kufitare pra që të shpije drejt fshatit Konqol që është brenda territorit të Serbisë. Aktualisht nuk ka pasur ndonjë incident, nuk mund të themi se ka pasur ndonjë tensionim të situatës, situata është e qetë, ka lëvizje teje të pakta pra në këtë pikë kufitare, pra ishin vetëm disa një numër i vogël i veturave që ne e pam, më shumë po kalojnë kamion këndej dhe pra këto ishin informacionet të cilat i kemi nga Jarinja. ATV-ja do të qëndroj këtu dhe do të raportoj tutje në edicionet të tjera informative. Armand, faleminderit për këtë lidhje të drejtë.